Tea dhe Andi hakmerën ndaj Jasminës dhe Beartit me këtë video. U deshën vetëm 5 ditë nga takimi i Beartit dhe Jasminës për të kthyer në të njëjtën model nga Andi dhe Tea. Pak më parë në Insta Story Tea ndau një video në krahët e Andit ku të dy shfaqen të buzëqeshur. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe për çfarë arsye janë bërë bashkë ata, ende nuk dihet, por që zgjon dyshime se është një dis pas takimit të Jasminës dhe Beartit në një lokal.